Drita, dukesh gjithmonë shumë mirë. Me kë konsultohesh për imazhin tënd? Gjatë përditshmërisë nuk kam dikë me cilin mund të konsultohem, por sa herë kam dalje televizive apo photoshooting, është një skuadër e tërë e misërtit, por edhe e misë Shqipërisë, të cilët kujdesen për lupun dhe për krimin. Sa kohë në ditë i kushton vetes? Çdo ditë është një kohë që ja kushtoj në palestër, por pastaj gjatë javës janë edhe disa trajtime estetike që kjo është koha ime. Si u ndjeve kur fitove titullin Miss Earth 2023? Ishte një mrekulli e vërtet, nuk kam një fjalë që ta përshkruaj, në çdo gjë nuk besoj që ka një fjalë që mund të përshkruaj gëzimin që ndjeva në atë momente kur dëgjova emrin e Shqipërisë që thritej, por siç thash, mrekulli e vërtet. Çfarë vlerësoj më tepër juria tek ty? Mendoj që vlerësoj thjeshtësinë, edhe isha shumë e drejtë për drejtë dhe vetja ime gjatë gjithë kompeticionit, jo vetëm natën finale. Çfarë të ka lidhur fillimisht me botën e modës? Ishte babi ai që faktikisht më regjistroi në një agjenci modelingu në Tiranë, më shumë që të bëja diçka gjatë kohës time të lirë dhe pastaj u dashurova me modelingun, por doja që të kisha diçka më shumë, doja të komunikoja me publikun, të flisja, të ndaj opinionet e mia. Edhe kjo më çoi pastaj te Miss Shqipëria dhe te prezantimi i netëve të klipit, që ishte prezantimi im i parë që bëra në një skenë madhështore si netëve të klipit. Cila është sakrifica më e madhe që ke bërë në këtë fushë? Nuk mendoj që kam bërë ende një sakrificë shumë të madhe, po absolutisht ka sakrifica të vogla që janë bërë gjatë rrugës. Jo vetëm nga unë, por dhe nga prindrit e mi që unë të arrija këto gjërat bukura që kam arritur sot. Si ka qenë rrugtimi yt ndër vite? Ka qenë shumë i veçantë. Kam pasur një fëmijë shumë të bukur, jam marrë me sport, pastaj jam marrë me balet dhe më pas vazhdova modelingun, kalova tek Miss Shqipëria, te Miss Globi edhe te The Miss Earth. Prandaj mendoj që ka qenë vërtet një rrugtim shumë i veçantë. Kur e ke zbuluar dëshirën për të qenë modele? E kam zbuluar pasi e vazhdova faktikisht. Përpara nuk është se kisha një dëshirë aq të madhe, po pasi e provova, bëra disa photoshoot, vazhdova që ta pëlqeja zakonisht shumë edhe ta shijoja shumë. E mban mend kopertinën tënde të parë? Po, e mbaj mend dhe ka qenë bordo. Kemi bërë disa foto të mrekullueshme tek lumi i Shalës me Renoirin dhe ishte shumë ftohtë, por kur pash ato foto dhe harrova fare atë eksperiencën që ishte pak ftohtë dhe uji ishte brisk, por ka qenë më vërtet një ëndër shumë e bukur. Kur e merja atë revistën dhe shifja dhe epja të afërmeve të mi, ishte vërtet shumë këndshëm. Më mirë mis apo modele? Është një ndryshim shumë thelbësor mes këtyre të dyjave. Modele ti je për rrobat edhe për gjën që po modelon, ndërsa tek misi je ti përfaqëson vetën tënde, prandaj do zgjidhja misin. Kujt ja dedikon këtë titull? Kush ka qenë mbështetja jote më e madhe? Prindërit, mi familjes. Ka qenë dikush gjykues që pjesëmarrja jote mund të ndikojë në angazhimet e tjera, si për shembull shkolla? Fatmirësisht i kam balancuar gjithmonë shumë mirë, prandaj nuk është se kishte nga ato gjykime të tilla për pjesëmarrjen time në Miss Earth. Çfarë bën një mis të bukur përveç pamjes së saj të jashtme? Sjellja, absolutisht sjellja, mënyra se si komunikon, mënyra se si sillet me njerëzit, a është e sjellshme apo jo, është ajo që e bën një mis me të vërtetë qendrit mis. Cilat janë kriteret që një vajzë duhet të ketë për të marrë pjesë në një konkurs bukurie? Her, përse duhet jesh e bukur, pak e gjatë, edhe pse tani në këto vite kriteret kanë ndryshuar shumë për vajza që marrin pjesë në kompeticione bukurie. Ajo që vjet më shumë re është thjeshtësia dhe personaliteti, mënyra sjelljes dhe komunikimit. Cila është agjenda që ndjek një mis pasi fiton titullin?
Për shembull gjatë këtij viti un tani sapo mbylla xhirimet e programeve të netëve të klipit shqiptar. Do të isha edhe në finale, por do të jem në Filipinë për të marrë pjesë në finalen e Miss Earth Filipin. Pastaj do të vi për Miss Shqipërinë që e pres me padurim dhe kemi edhe shumë udhëtime të tjera që po presim thjesht të na çojnë datat e konfirmimit sepse janë të sigura që do bëhen. A krijove shoqëri me vajzat e tjera pretendente? Absolutisht që po, duke qenë se ishim një muaj bashkë me vajzat atje, krijova shoqëri dhe akoma flas me disa nga ato, jo me të gjitha sepse ishim 85 vajza dhe është e pamundur që të kesh një lidhje të ngushtë të mirë me 85 vajza. Çfarë këshille ke për vajzat të cilat duan të bëhen mis? Që ta marrin si hap sepse ka shumë vajza që më shkruajnë dhe më thonë që jam pak e ndrojtur, kam frikë se do të më gjykojnë nëse marr pjesë në një event të tillë që ka shumë sy njerëzish që të shohin, por duhet t'i lëni me një anë gjykimet dhe të fokusoni te vetja juaj dhe se si juve do zhvilloheni dhe përmirësoheni dhe të merrni shumë vlera të bukura nga një kompeticion i tillë. A bën një mis punë shtëpie? Po si s'bën, t'le mami pa bën punë shtëpie. Nuk besoj që ekziston një mis që nuk bën punë shtëpie. A mban një mis dietë për të qenë gjithmonë e dobët? Kjo është më shumë zgjedhje personale, ka vajza që mbajnë dietë, ka dhe vajza që nuk mbajnë dietë, unë nuk mundem të mbaj dietë. Në rast se shoh që po bë pak peshë dhe më duhet të dobësohem, thjesht mundohem të shikoj atë çfarë ti balancoj pak gjërat, por që jo që të mbaj dietë. Nuk e kam shumë të mundur. Çfarë konsumon gjatë një dite? Mëngjesin pa diskutime konsumoj, mund të jetë diçka ëmbël apo diçka e kripur, nuk është se jam shumë e vendosur. Pastaj në drek, zakonisht nuk ha, duke qenë se jam në shkollë dhe pres derisa të kthehem, por pastat më pëlqejnë shumë, sushi më pëlqen shumë. Ka disa gatime që i ha disa herë brenda javës. Çfarë rutinë ndjek për të qenë në formë? Unë më përpara merresha me balet, gjë që më ndihmonte që të isha në formë. Tani që e kam mbaruar shkollën dhe studioj për diçka tjetër, me palestër dhe vrap. Na tregon një tipar që të pëlqen më shumë tek vetja. Syt edhe vetuat. Një tipar që do doje ta ndryshoje? Asgjë. Edhe nëse do kisha diçka nuk të thoja. Cilat janë planet e tua në vazhdim? Dua që të qëndroj botës së televizionit edhe të kem disa projekte shumë të bukura. Lida, faleminderit. Faleminderit, Bordo.